Elisiana, na përcolli një energji shumë të madhe këtu në skenën e Style Star. Është hera parë që ti i zgjove të gjithë nga gjumi. Elisiana, ti dhe familja jote jeni një familje që u thoni shumë. Cili ka qenë udhëtimi më i çmendur që ti ke realizuar ndonjëherë? Udhëtimi më i bukur për mua është kjo këtu, Style Stari. Është një eksperiencë shumë e bukur dhe po më vjen keq që jemi drejt fundit. Atëherë, unë sot po shkoj në Burning Man, që është një festival që mund të bësh çmendurira dhe ka shumë fantazi. Sot në këtë veshje më kanë ndihmuar shumë babi për realizimin e kësaj veshjeve, që falenderoj pafund, sepse është mbështetja ime më e madhe dhe të falenderoj shumë babi. Interesante, të kanë ndihmuar babi. Po, dhe kjo është realizuar vetëm për 2 ditë. Atëherë, kam balet që janë realizuar me shkumdeti dhe janë mbështjellur me këto litarët, fustani që është bërë me litar i gjithi, maska që është mask gazi dhe janë shtuar këto detajet e gurave, këto që i kam blerë në Jumbo dhe janë disa lojra për fëmijë dhe thjesht i kam lyer, dhe këto detajet këtu. Tani, në cilën pjesë të veshjes të ka ndihmuar më shumë babi? Në gjithë veshjen. Në gjithë veshjen, ta ka dhënë si... Ideja ishte imja, por realizimin më shumë babi. Realizimi, oke, interesante. Mos ishte një përgjigje për gjithë ato që thonë që të ndihmon gjatë gjithë kohës mamaja jo dhe Dezi? Më ndihmon babi, jo mami. Për të gjithë ata që thonë që ndihmon Dezi, jo, ndihmon babi. Kështu i bie. Kalojmë tek pikët e Elisianës? Kemi vlerësime të larta, shumë pesa, mund them shumica janë pesa, vetëm një katër nga Ingridit. Unë jam shumë kurioze të di argumentin e Ingridit, se në prapa skena më the që është veshja më e bukur që ke parë këtë sezon. Ta thash, po nuk e disha që të ka bo babin, falj. 5 për babin, 4 për ty. Jo, nuk lejohet Ingrid të fshi shpikët që ke vendosur? Jo, nuk e fshi, 4, absolutisht do e qëndroj 4, se e vlerësoj shumë sakrificën, edhe realisht du të them që komplimente për babin, ka bogoxha pun të bukur, në që si ideja ka qenë e jotja, le të them që 4 ke vetëm për idene për performancën, por 5 do shkote në që se dhe ti do e kishe marë mundimin, do e kishe bo pak pis durt me Sprite. Kujtosi se kam bërë? Do kishe bo pak duar pis me Sprite. Ne tjerë dveshe që bëjmë ne i punojmë gjithë. Për realizimin e dheshjeve, pse cili nga ju ka marrë ndima me sa diu. Po si e ke për veti, pse këmishën e ke qe për veti? Gjupin e ke qe vetë. Po, këmisha është e ime. Po e ke qe vetë për buri dhe ti. Sa e është realizim vetë? Sa është aplikatës? O Ingrid, më falë se po të flasë nga këtu. Si do si tjetë, gjeniale është ideja, pasaj se kushë realizdo, është gjë tjetër. Por kjo do të thoë që e ka realizu babi, do thoë se s'ka qënë si stilist. Pra është shumë regull, ideja është Elisianës, është ndihmuar nga babi, po me idejnë e saj, nuk ka asë pëjtik, nuk ullet një pik për këtë gjë. Se është veshë kërë të të japë lekët, diku tjetër jo të ta bëj babi, ti do t'ja qësh një stiliste lekët, babi, pëse mos t'ja bëj babi? Po mi më shumë bukur, unë ta thash, e përshëndesim babi. Nuk dua babi të tjilë, le të këtë stiliste të tjilë. Edhe ti do i qosh të roba qepësja i den të ndë besoj, se vetë nuk do e qepash. Po nuk thash në e gjonë, thash në e gjonë. Po në falin një minutë, se nuk vuri 2, vuri 4, shumë mirë, e vlerëzon të apër babin 5. A mund të amarë tani, vazhdojmë poshtë. Vazhdojmë poshtë. Vazhdojmë momenti për veshjen. Është me forta. Më e forta, më e mira. Po në që se është me mira, pëse rrimë më kjo patra këtu? Nuk po të flasë ty, po i drejtoj me Elisianës dhe nuk duat të të shikoj më me lotë në sy. Je i vetëmi person që nuk duhet të prekesh asë njerë fare. Po nuk e mërzita, ma absolutisht. Êshtë gjyë njerë. Se po qanë ka Elisianës, u që dita. E po qanë a kënajësia. E ke kalot gëzimja, që do fitoj sot. Me qënë se unë e mora, dua dhe të flas. Me thëmë të drejtë, ndoshta do gjykojmë për gjyra që do themë bje Elisianën, por letë gjykojmë. Këte ky luku, s'po marë gjitha puntata që ke qanë shumë brenda temës, gjithmonë, dhe këte theme bindjes është diçka që shihet, por në këto luk unë shikoj një punë super të madhe, dhe ideja është aqë gjeniale, sa që zdoj bënd të asë njëri tjetër, dhe më që se them që në një festival du të vish i përgatitur dhe të shkosh në qmenduri që ne kur të shikojmë në ekran dhe themi wow,
do më thënë, ku e gjeti këtë idenë, kjo është. Pra, këtu ka shumë punë, duke filluar nga këpucët, nga kjo gjëja që ti ke veshur, nga dorash, katë licet, make-upi, kjo gjëja që ke vendosur këtu, nuk e di, është shumë bukur, super. Po të kishte 10 i 100 do i vendosja, po sot me qënë së është derin 5. Si po të kishte 10 do i vendosja i 100? Po të kishte 10, ose 100 edhe 100 edhe 10, por që ka 5 do vendos 5. Absolutisht që je brënda tematikës, një punë e palotshme, e jotja si ide dhe babi gjithashtu, bravo babi, një biga për babin. Babi, bravo, bravo. Je më... Space, është tak mam, do me thënë si që doja të shikoja një njeri në Bergmi Men, në këtë festival. Je ti, do me thënë. Nuk kam asë gjënë me të vogël për të bërë një vrejtje të këtu sot. Unë, si Miranda. Më pëlqen shumë korseja në thonjza, leri pak duart poshtë. Da shikojmë, pjesa e maskës, që ne vuajmë do njërë për të bëjmë do një videoklip, ku të gjëja atë, ku të gjëj këtë, bravo të qoftë, dhe te që ka pelen për gjithë këtë punë kolosale që ke bërë. Bravo! Bravo! Edhe këpucët në këtë formë, më kujtonë Borianën që ishte fitusja e edicionit të parë, ngjyra është super, silver e dashuroj, materiali i kordonave nuk është thjesht pambuk, por duhet këtë brënda përbërje teli, që atë mund të vendoshës si pas formës trupore, pjesa e bustit, çdo gjë, floku, make-upi. Më duket se sonte Miranda do t'i marrësh kufjet Elisianës. E di ajo që do lënë në recepcion. Qizme do më pëlqeni, se më zjasin. Sa për ato, do t'i hepë në një DJ ose në një videoklip. Ja. Faleminderit, shumë faleminderit. Rudina. Sot me Elisianën më bashkojnë shumë dy element. Lidhja jashtëzakonshme me babin. Fatkesisht unë e kam humbur, ke një fat shumë të madhë dhe nuk ka lidhje më të shenjtë se sa ti bësh gjërat bashkë me babin. Bashkë me prindin përgjithësi, por për një vajzë, babai është absolutisht më i rëndësishmi. Shumë e familjes, e të tërë. E përgëzoj shumë babin tëndë për mbështetjen edhe për faktin që jeni familje që udhtoni, e shpjegon ti me të gjithë performancën tënde.